Në Tiranë po zhvillon punimet samiti grave afgane, takimi më i madh i tre viteve të fundit të grave dhe vajzave aktiviste të drejtave të njeriut nga Afganistani. Duke përshëndetur punimet e këtij samiti, ministri Hasani e cilësoi atë një ngjarje historike. Ndërsa komuniteti ndërkombëtar vijon ngrejt zërin e dënoi në termat më të forta qëndrimin e talebanëve ndaj respektimit të drejtave themelore të njeriut, ne besojmë se ka ende shumë për të bërë me qëllim lehtësimin dhe përmirësimin e situatës grave dhe vajzave afgane. Është e nevojshme që komuniteti ndërkombëtar të zgjeroj mbështetjen e tij dhe të amplifikoj përpjekjet në luftën për mbrojtjen dhe respektimin e drejtave themelore. Ne duhet të ofrojmë atyre burimet, ekspertizën dhe solidaritetin që u nevojiten për të rindërtuar jetën e tyre dhe për të krijuar një shoqëri ku barazia gjinore nuk është thjesht një ëndër e largët, por një realitet i prekshëm. Hasani nënvizoi se Shqipëria në Këshillin e Sigurisë ka në fokus edhe avancimin e agjendës Gratë, Paqja dhe Siguria. Rreth 100 gra afgane, duke përfshirë rrjetet e grave afgane në vende të ndryshme, po marrin pjesë në samitin traditor.